Gjipat akorën, e nevojshme është që sistemi drejtësisë është duke funksionuar. Tani, jemi dakord që është duke funksionuar, besoj gjithë këtë trojes, bjejmë dakord që është duke... Ne pritshmërit janë absolute të spaku. Tani, sa indikacion, politika duhet të lejë dhe duhet të presi vendimin përfundimtar. Pra që kosa nuk kemi një vendim të gjykatës, ne nuk mund bëjmë atë që e thamë të gjithë këtu gjyqin politik. E tha shumë mirë edhe zoti Sula, edhe zotrit që janë thirur. Nuk kemi pse t'i akuzojmë apo t'i marim në diskutim. Jo, nuk po akuzojmë asken, po themi që kanë shkuar që po dhe janë thirur për dijenin. Në drejtimin e kësaj mazhorance, filozofia e drejtimit të kësaj mazhorance është që sistemi i drejtësisë është i barabartë për gjithë. Për para ligjit të gjithë janë barabartë, pavarësisht a detyrës që ke kryetar bashkie, ministër, zëvendës kryeminist. Pra, në këtë rast, fakti, po pra, dhe kjo është merit e kësaj mazhorance, apo jo, se është vullnet i kësaj mazhorance që e ka ndërmarrë. Deri tani e atakuam spakun sepse nuk ishte qenë okay shumë për të kryer veprimet në kohë. Tani jemi okay që i fton spaku këto apo s'jemi okay. Ta lëm pra spakun, ta lëm drejtsinë e re, të thot fjalën e vet. Sepse nëse ne do të dërhyme, do themi jo, po spaku e bëri mirë. Se thamë për 21 janarin që spaku nuk e ka bërë mirë. Atëherë ta lejojmë ta krye këtë detyrë. Kështu që dashi besoj duhet jetë të dakord me këtë gjë, apo jo? Unë jam shumë dakord, por ka një problem.